Unë e shoh problemin më thellë se sa një dëshirë edhe një fjalim, rinia jonë, duhet me punu për rinin, ato janë me frazat thata, qysh, kur unë kom qenë i ri, 20 vjeç, asnjëherë nuk o heka e fjalë. Gjithmonë rinia, rinia. Rinia nuk mahet me fjalë, rinia mahet me edukim cilësor, orientim në punë praktike. Në 20 vjeçart i kemi, përthuaj se i kemi kriju tash do farë sera akademike, sa mja u marë disa vite kohë, edhe mes një përgatit për asë gjo. Është kriju edhe sukujmash, diploma, fakulteti, po aty më pas edhe mirëqenje edhe punë e cila kish përmbush, atër edhe universiteti ka përfitu e, gati do më thone, këto universitetet jenë bo barë bugjeteve të familjes, sa rrenë shko në studime. Kosova ka një storje suksesi në branshën BPO, ose që përpunojnë për tregun e jashtëm, është industria e punësimit në Kosovë më e madhja. Ato që s'ka ditë mi bo vendi, ka ditë mi bo biznesi në bashkëpunim me tregjet ndërkombëtare, edhe janë po thuj se e ka diku një industri me mas shumë t'i punësim. Punësim pak me dignitet më të madhë.